Në këtë skenë risjell pas 20 vitesh melodinë e fëmirisë. Me balladën e kompozitorit Shkodran Pjetër Gaci, violinisti Tedi Papavrami rikthehet në Shqipëri për të mbajtur një koncert mbrëmjen e të premtes në Teatrin e Operas dhe Baletit, thotë se është një vepër që e lidh me të kaluarën, me kohën kur ishte në Shqipëri e nuk e mendonte kur jetën në një vend tjetër. Është një vepër që ka diçka shumë prekse, disi naive, me motive popullore të përpunuar sigurisht. Pjesën për si gjërat e fëmijërisë mbetën shumë të shtamposur, nuk pata asë nevojë të shoh partiturën, sepse ishte çdo gjë në kokë shumë i qartë. Gjatë koncertit do të interpretoj edhe pjesë nga kompozitor të huaj, si Beethoven apo Brahms. Sonata e Frankut njëhet është një kryevepër botërore dhe që është e njohur në Shqipëri dhe që ka qenë e njohur edhe gjatë kohës kur unë isha këtu fëmijë. Për sa i përket sonatës së Beethovenit, më duket që ishte shumë e përshtatshme për të kombinuar pjesën e parë të këtij programi. Për herë të parë Papavrami shoqërohet në Shqipëri nga pianisti Filip Bianconi, me të cilin punon prej 30 vitesh. Jam shumë i lumtur që jam këtu në Tiranë. Kam luajtur në shumë shtete evropiane dhe Shqipëria është një nga ato vende që nuk e kam vizituar më parë. Është kënaqësi të jem këtu me Tedin. Në koncertin tim të parë në Shqipëri, shtetin ku ai ka lindur dhe është rritur. Ministrja e Kulturës Elva Margariti e cilësoi Papavramin një ndër ambasadorët më të mirë të Shqipërisë në botë. Unë jam shumë mirënjohëse e Tedit, pash pak sa edhe programin të cilin ata do të performojnë sot, ka pa tjetër pjesë të Beethovenit, ashtu si që kemi dhe pjesë shqiptare, që dhe blojmë pra së bashku vërtet të bukurën shqiptare. Koncerti violinistit të njohur ndërkombëtarisht zhvillohet në kuadër të javës së kulturës kombëtare.